Rëzohet në gjykatën e lartë kërkesë padije e Ministrisë së Energjisë kundër Prokurorisë së Përgjithshme, e cila kishte të bënte me pushimin e hetimeve për privatizimin e çezit. Në seancën me dyert të mbyllura, përfaqësuesi i akuzës Kosta Beluri pohoi se ish-ministrat Genc Rulli dhe Ridvan Bode dhe zëvendësit e tyre, Bozdo, Mima dhe Neritan Alibali, nuk kanë kryer vepra. Privatizimi, sipas prokurorit, ishte bërë konform akteve ligjore, por më tepër ka pasur edhe një vendim kolegial të Këshillit të Ministrave, çka e shmang përgjegjësinë penale. Përfaqësuesit e ministrisë nuk kanë dashur të japin asnjë koment për rrëzimin e kërkesës së tyre, teksa avokati i ish-ministrave të qeverisë së Partisë Demokratike theksoi se vendimi i gjykatës ishte i drejtë. Pala e ministrisë nuk arriti dot vërtetonte në asnjë lloj momenti të skelet procedurale ligjore apo të akteve nën ligjore të pretenduara për të kallëzuarit. Kishin një përsëritje të gjithë procedurës së privatizimit, çka u rëzua si nga hetimi më i plot që bëri prokuroria, ashtu dhe nga qëndrimi i gjykatës lartë. Në muajin tetor, gjykata e lartë kishte rëzuar edhe kërkesën e kontrollit të lartë të shtetit për rihapjen e dosjes së çezit. Kontrolli i lartë i shtetit më herët paditi ministrin Gjiknuri dhe avokatën e shtetit Alma Hicka për një dëm 479 milionë euro shkaktuar shtetit.